Një 43 vjeçar është denoncuar i zhdukur nga familjarët në policinë e Firit. Të afërm të Lavdosh Avdulejt, banuens në fshatin Ninç të fratarit të Mallakastrës. Pas denoncimit në polici, kanë ngritur dyshimet që 43 vjeçari mund të jetë rrëmbyer, pasi për herë të fundit është parë të largohej në një automjet. Në këtë kohë është mbyllur porta e makinës, edhe makina ka ikur me shpejtësi që unë si arrita dot te porta ime e shtëpisë time ti dilja përpara. Me njëherë ngrihem qendëja, vi këtu te shtëpia e djalit, hap portën, hy brenda te shtëpia e djalit, shikoj krevatin që si ishte djali dhe krevati ishte i pa rregulluar. Pas denoncimit, policia e Firit ka nisur hetimet për të zbardhur pretendimet e familjarëve rreth zhdukjes së 43 vjeçarit Lavdosh Avdulej.